Pare se të filloj me do dujëftoj e të abonohesht në kanalin ton, të thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Përdor një sodun e bukës në këtë mënyrë, do të duke një 10 vite më të reja. Soda e bukës është përbërës i fuqishëm me vlirat të shumëta për shëndeti. Mund të përdoret për pastrim dhe trajtim të lëkurës edhe për probleme shëndetësore. Ajo është përdorë zakonisht për rritjen e brumit, por edhe ndaj kuzhinës në mënyrat të ndryshme. Por si mund të përdorë një sodën e bukës për lëkurën të uaj për të dukur më të reja? Soda e bukës ka efektet të larmishme edhe në përdorimin kundër puqrave. Soda e bukës është ilaq efektiv kundër puqrave të fytyrës dhe pikave të zezat vetë të mbregatis në një past me pak u dhe përdorni direkt në puqrat e fityrës, do të shpëtoni shumë më shprejt për tyre. Ajo zbardë dhëmbët, soda e bukës kur kombinohet me produksit hidrogeni mund të zbardë dhëmbët tuaj, edhepse kjo nuk mund të përdoret shumë shpesh, një njëherë në javë është e mjaftueshme që të përdoret për larjen e dhëmbët tuaj pasi në këtë mënyr asë nuk e dëmtoni shëndetin e smaltit, por vetëm do të forconi bardhësin e dhëmve soda e bukës aromatizon gojën të uaj dhe largon aromat e keqia. Nëse vuan nga era e keqe e gojës, vendos në një lukë qaj më sot buke në një gotë më uj dhe i përzjeni dhe e sta të shkri. Atëherë bëni nga dhe kështu dhe të eliminoni bakterjet në gojën të uaj. Për sërritë një procesin në gjdo di për rezultate më të mira dhe për të larguar problemin e së keqe të gojës. Ajo mund të përdoret edhe në shampo. Nëse e shtoni në shampo do t'i mbani flokët dhe skalpin e kokës të shëndetshëm dhe shumë të pastër. Vetëm sigurohuni që të përdorni atë vetëm një herë në muaj. Soda e bukës mund të përdoret për thonjtë. Përzieni 3 lugë me sodë buke në një pjesë ujë duke përgatitur një pastë që mund të aplikohet në thonjtë. Më pas i shpëlani ato mirë. Soda e bukës mund të përdoret për largimin e errave dhe këqija të djersitjes. Ajo mund të përdoret për të bërë një deodorant natyral. Shtoni disa pika vaj esencial në 4 luksot buke dhe aplikoni atë në nësqetullat të për të vrarë bakteriet që shkaktojnë aromat të këqia. Kjo deodorant natyral do tim baj të freskta për orë të tëra edhe nësqetullat të vaja. Ajo mund të përdoret si një mask pastruese. Përfshirja e sotë së bukës në rutinën të uaj të fityrës gjdo ditë dhe të ambaj lëkurën të uaj të bastër dhe shumë të shëndechme. Për përdorimet të gabuar atë saj, dije se do të sjedhin efekte anësore. Soda e bukës është një përbërës që nuk më gonë kurë në të kuzhina ose në frigorifer. Përveç përdorimeve tradicionale të pakt janë ataj që e dinë se soda e bukës ka vlerat terapeutike dhe i gjithë organizmi do të përfitoj e presajt. Për shumë bulpirja e ujtë me sot buke është një tradit e lash që rekomandohet kundër problemeve të artritit, probleme me tretjen, urti dhe infekcione. Soda e bukes është shumë efikase kundër problemeve në lëkurë, si që janë ekzemat. Ekzema janë në pezmatime o si inflamacionet të lëkurës që shoqerojnë me skuqe dhe kruajtjet të saj. Ekzema është një problem i pakur ueshëm, por i trajtueshëm. Në këto drejtime përshqien medikamentër farmaceutike, por edhe kura naturale. Nga këtu kura më të mira naturale, përmban edhe soda e bukës. Përdorimi më i mirë i so së bukës kundër ekzemës është duke u tretur në vaskë dhe më pas duke u bërë banyo. Soda e bukës ka veti shumë të mira që të cuesër për lëkurën dhe lufton bakterjet që i ka në dhësjën asaj. Ekspertët të cilve u referohemi sugjerojnë në Të mbush një vaskën me ujë të ngrohtë dhe të hidhni çerek filxhani ujë me sot buke në të, është një zgjidhje e përkryer për shëndetin tuaj. Për maksimizimin e efekteve të sodës së bukës ndaj ekzemës, ekspertët nënvizojnë në, në rëndësinë e saj. Përdorimi i të ngrohtë nuk duhet të jenë që të përdoren ujë të nxehtë. Trajtimet me budësi të lëkurës dhe jo fërkimi i saj fort. Përqendrimi do të jeni gjithmonë të përdorni peshqir të butë Për lëkurën pas banjës, aplikoni një krem zbutës në të gjithë trupin për e 3 minuta pas banjës dhe më pas prisni për disa minuta të tjera që lëkura ta përthith kremin dhe jo pasi ta veshni trupin tuaj. Një kurët jetër efikase kundre ekzemave ka të bëjë me tërshërën. Në rastin e saj mund të bëni një banjë me 10-15 minuta duke edhur në vaskën tuaj një fil me tërshërë por në fënd të tërshërës mund të bëni një banjë duke edhe në vask, një derë në dy filgjan qaj me u thumole, si një zidhje efikase për trajtimin e problemeve të uaja të lëkurës. Si të dy gjonit këtë video, dhe juftoja të bënit like edhe të dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Ndo shta ju produktet e para që vinë në mëndje, kur flasim për kujdesin e lëkurës, por soda e bukës ka merituar një vend në rutinën ton të bukuries, pasi është ideale për trajtimin e djegjeve nga djedi, pizkimet e mushkonjave, plakve dhe akneve, por edhe më shumë se kajq, problemet që lidhen me shëndetin e lëkurës son. Përfitimet e saj për lëkurën ton kanë të bëjnë me aftësin e përbërsve për të rikëthyër pasin e lëkurës, por edhe vetit e tyre antiflamatore, si që mund të shikoni. Sot da tashmë është është uar në gjyrat thelbesore të bukuris, edhe në banjën tonë së bashku me produktet të tjera natyrore, të tida si vaj i kokosit dhe gjel aloe vera. Por si ta përdojnë një të dhe të merë një benefite. Ka shumë mënyra të ndryshme të cilat mund të përfitoni nga vetit e do bishme të sodës së bukës, si deodorant, shampo, pastë dhe mbësh, madje dhe për pastrim. Me qënë se të gjithë kemi sot në dollapin ton të kushinës, është një produkt ideal për trajtimin e kozmetikës të bërëve, të cila do t'a bëjnë të ndryshme lëkurën që tjetë me lehtë në trajtime. Ato mund t'a apërdojnë një si exofilat. Për të bërë një pastrim e sot buke në shtëpi, gjithë shka që duhet të bëni, është të përzjeni një sasit të vogël me pakuj dhe të masajoni butësisht lëkurën për para se të laheni. Pra, ju keni një pastrues natural dhe një shtresë të thellë që e ishte gjitha qelizat e vdekura. Ato mund ta përdorni si një shampo. Nëse flokët tuaj kanë tendencën të lyhen shumë lehtë, përdorni të njëjtën përzierje si një pastrim, vetëm si një shampo. Soda thith i ndyrën e tepër dhe zhbllokon porët e bllokuara. Ato mund ta përdorni për pastë për dhëmbë. Një pastë të dhëmbësh me sodë buke mund të bëjë vërtet mrekullinë dhëmbin tuaj duke i bërë ato të duken më të bardha dhe plot shkëlqim. Gjithashtu kontribuon e higjenën orale duke mbajtur gojën të mbrojtur nga bakterje dhe mikroorganizmat patogjen. Ajo mund të përdorën si një deodorant i shëndetshëm. Soda e bukës e tretur në pak vaj vegetal mund të përdore në mënyrë efektive si deodorant kunder aromës e keqet të gojës, por jo vedëm kaqë për edhe për pastrimin e trupit uaj. Ajo eliminon ndjeshtën, përdoreni atë duke bërë dorëdhënat natyrale, i cili mund të mbahet në nusqetullat tuaja të freskëta për orë të tëra. Jo vetëm përzieni disa pika vaj tuaj të preferuar dhe më pas e aplikoni atë në zonën tuaj problematike. Ajo eliminon puçrat dhe aknet në trup dhe në fytyrë. Për të çliruar nga aknet dhe puçrat, nuk keni nevojë të përdorni kimikate të rënda. Shota so e bukës ju ndihmonë në drejtimet për shkak të vetive anti-pezmatim që ka këtë përbërës. Për më tepër për so e bukës ju ndihmonë në balancimin e nivellet të pashit të lëkurës që ndikonë në sfogëlimin e numri të akneve dhe puqrave në fytyrë. Përzirë një lukë qaj me sot buke e me pakuj sa për të kryuar pastër. Përzirë në fituar aplikoni në fytyrë në prekur nga akne dhe pucrat duke e lënë që të kryoj punën e vetë për 2 minuta. Pastrojë një fityrën me ujtë tëftohtë, e përsëris një këtë procedurë qdo ditë, për tre ditë me rallë dhe pas taj trajtoni lëkurën me pastë të të tjilë njëherë në javë. Ajo zbardë dhe dhëmbët, soda e bukës është e shkëllqyër për zbardhin e dhëmbëve, thjeshtë vendos një pak sot buke në burshën të uajtë dhëmbëve bashkë me pastën e zakonshme dhe pastroni dhëmbët që bëni në mënyrë të zakonshme. Ose si alternativë është të pregatitja një përbërje naturale për pastrimin e dhëmve si që bëni zakonisht. Ajo mund të trajtoj edhe djegjet e lëkurës, po kjo gjithmonë në në këshillën dhe mbikqyrien e një eksperti. Gjatë verës, mbaj një kutime sot buke me vete, pasi mund ju duhet për shkak të natyrës saj alkaline kundër të djegurave nga djedi. Pasi ta digjonit këtë video, dhe juftoja të i bunit lajk. Like, dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu